Erion Velia i ka inspektuar punimet që Bashkia e Tiranës ka nisur për rikualifikimin urban të një bloku tjetër pallatesh në zonën e Selitës. Ai ishte i shoqëruar edhe nga deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko si dhe administratorja njësisë nr. 5 Violeta Kila. Erion Velia i ka inspektuar punimet që Bashkia e Tiranës ka nisur për rikualifikimin urban të një bloku tjetër pallatesh në zonën e Selitës. Erion Velia i shoqëruar nga deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko dhe administratorja njësisë nr. 5 Violeta Kila, tha se ky investim është një premtim i mbajtur duke theksuar se nuk ka mënyrë më të mirë për të uruar vitin e ri për banorët e zonës, se sa me një investim të ri cili ka 30 vite që pritej nga qytetarët. Ky qytet ka parë shumë politikan, kryetar bashkie apo deputet që 4 vitet e fundit e kanë pas shumë sëkëllit kthehen në zonë. Për një arsye shumë thjesht se s'mbajnë llaf. Sot po bëjmë një investim 22 hektarë rehabilitim urban të zonës Sandi Pepa, një zonë kufitare me sinsis 5 edhe një sinsis 6. Dua që t'i garantoj gjithë qytetarët që do të maksimizojmë buxhetin e Bashkisë Tiranës edhe këtë vit. Ne kemi pasur realisht në 2016-ën buxhetin më të madh ndonjëherë të Bashkisë Tiranë, po ai i vitit tjetër është akoma edhe më i madh, do të kemi një rritje 10% të buxhetit, do të thotë që 10% më shumë ndaj investimeve.